Të gjitha raportet ndërkombëtare të institucioneve serioze botërore raportojnë sot në rëndët pashërushme të qeverisë Rama korrupsionin. Dy javë më parë, raporti OKB-s nënvizonte problemin e korrupsionit endemik që ka kapur qeverisën dhe shoqërinë tonë duke renditur Shqipërinë në 15 vendet më të korruptuara në botë. Kontrolli i lartë i shtetit fakton se vitin e kaluar qeveria ka keq përdorur me qëllim 1.7 miliard euro dëm ekonomik. Nga kjo shumë, 923 milion euro është dëmi ekonomik vetëm nga të ardhurat e pambledhura, që lidhen direkt me korrupsionin endemik, ndërkohë që janë keq shpenzuar në tendera dhe jo vetëm 587 milion euro nga taksat e shqiptarve. Që qeveria Edi Ramës është kampionin në korrupsion, kjo është konfirmuar nga njësër raportesh europiane, nga njësër raportesh ndërkombëtare. Ka vetëm një rrugë që sëmundja e korrupsionit të luftohet dhe të çrohet. Kjo rrugë kërkon largimin e arkitektit korrupsionit nga qeverisja e vendit. Koha nuk pret.